Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët sërish në kuzhinën time. Për sot do të përgatisim qumështor tradicional në versionin e kripur me djathë, vezë dhe qumësht. Është fiks ashtu që përgatiste gjyshja ime, më pas mamaja ime dhe tani unë. Fëmijët e mi e pëlqejnë shumë, kështu që gatojmë javë për javë në familjen time. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Kam përdor një tepsi 25 me 35 cm, një lugë gjelle vaj ulliri dhe 20 gram me gjalp. Ngrohim furrën në 180 gradë dhe vendosim brenda derisa të shkrijë gjalpi dhe të nxehet mirë tepsia. Në një tazë thyem 5 vezë të plota. Është një recetë tepër e lehtë dhe ka vetëm 4 përbërës kryesor. Dhe të tjera diet vaj, krip, gjalp. Përgatitja bëhet brenda 5 minutash. Dhe tani shtojmë një lugë kafeje me krip, gjys lugë kafeje me sheqer. Vazhdojmë i rahim mirë vezët të përzihen mirë. Do na nevojiten gjithsej 1 litër e 200 ml me qumësht. Si fillim shtojmë gjysmën e qumshit. Vazhdojmë përzihej mirë. Më pas do shtojmë miellin. Do na nevojiten 250 gram me miell, ose mund të mbushni 2 gota të vogla të ujit 200 ml. Do e sitim miellin dhe do e trazojmë si në video. E ndajmë në 2 pjesë, si fillim shtojmë gjysmën dhe më pas vazhdojmë me gjysmën tjetër. E përzihej mirë derisa të bëhet një. Pasi përfunduam me miellin, shtojmë dhe pjesën tjetër të qumshit. E përzihem dhe një herë dhe ja pra e kemi gati. Sapo kam larguar tepsin nga furra, do e lëm gjalpin të skuqet pak të marrë erë të mirë dhe më pas do e kthejmë tepsin në këtë mënyrë që të vejë kudo, që mos të na ngjitet pas pjekjes. Masën që përgatitëm do e hedhim në tepsi duke e kulluar me një kulluese. Kjo është shumë e rëndësishme dhe do e shikoni në fund se pse. Ja pra të dashur miq, sado që e sitëm gjatë përgatitjes, mielli ka ngelur i pa tretur mirë. Kjo pasi masa e qumështorit që përgatitëm del e hollë dhe mielli nuk tretet mirë nëpër masa të holla. Është ndryshe kur përgatisim kek apo krepa, sepse masa del më e trashë dhe tretet. Do vazhdojmë duke e përzier pak lehtë në këtë mënyrë, që të vejë vaj dhe gjalpi kudo, të duket e hapur në sipërfaqe. Dhe tani në fund do shtojmë djathin. Unë të dashur miq kam përdorur djath feta, diku te 300 me 400 gram. Por duhet të theksoj se djathi shqiptar nuk është i njëjtë. Është më i kripur, ndaj nuk do e duhet aq shumë djath. Vetëm në rast se e provoni dhe e shijoni që nuk ka krip. Do vazhdojmë do e thërmojmë në këtë mënyrë duke e hapur në gjithë tepsin. Ja pra kaq ishte gjithë puna, mbaruam, do vazhdojmë me pjekjen. Këtu të dashur miq që shikoni në video nuk ka përfunduar pjekja. Doja t'ju tregoja që gjatë pjekjes do fryhet masa. Ndaj mos keni hiç merak, është diçka normale. Ju do e lini të piqet derisa të marrë ngjyrë. E kam pjekur në 180 gradë për afërsisht 45 me 50 minuta. Do e kujdesni dhe vetë derisa të marrë ngjyrë sipër dhe poshtë. Pas pjekjes mund ta largoni direkt nga furra. Do e vini re se me sekonda qumështori do të shfryhet dhe ky është rezultati përfundimtar që shikoni në video. Prerjen do e bëni pasi të jetë ftohur për afërsisht 15 me 20 minuta. Ky është qumështori tradicional, recetë e vjetër, të cilin e përgatiste gjyshja jon. Do doja të dija nëse dhe ju e përgatisni në këtë mënyrë në shtëpitë tuaja. Nëse keni dëshirë, mund të më shkruani në koment. Ja pra të dashur miq, ku përfundojmë dhe me recetën e sotshme. Nëse ju ka pëlqyer, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Gjithashtu mund ta ndani me miqtë tuaj. Për ata që do e provojnë, punë të mbar dhe u bëf të mirë.